zemra ime me gjithë. Çfarë bëni nga durrësimi? A ko e bukur shumë, a? Ko e bukur ngrohtë është në kondrejtën, por çfarë nuk bëhet, do të një lajmë super lajmë. Hami. Atëherë, po nisë me informacionin, Aldo Kuka të bëj përsa i përket një djali dhe një vajze, në fakt kjo të djali është beqarë, është tyre nga studimet nga jashtë, ka të lua punë këtu në një institucion në administratë, dhe ndërkohë dashurohet me të gruan e martuar. Dhe ndërkohë kjo ka dhe një fëmijë, dhe vendosin që të ikin në Tiranë. Në Tiranë, po. Ikin aty për ta kohë, po, ikin për ta kohë aty dhe janë këtyre në shakë, ta një bëpë të dikët. Janë këtyre se të një mbaruan paratës, po. Ta të bonin më aty. Dhe tani, familjarë dhe djalit nuk e pranojnë që të shkojnë në shtëpi me këtë zonjën. Pse? Djalin e po se pranojnë se e martuar gjasë, më që punë të tyra, aldo nuk tyra ka qëllë. Ndërko, djalin e kalën të këtë babaj. Po? Jo të babaj saj, do më të babaj djalit, dhe ish buri. Dhe ndërko, kjo këtë të këtë cini shpit vetë pasaj. Po? Ty djaloshit e babaj vetë, kjo këtë e babaj vetë, dhe ndërko, tani, të shojmë a do të pranoj, se ku shëndonë që është a do të pranoj, ndajmë dhe me të nëta dhe a do të pranoj bashkëshorti, se të është era e dytë që kjo ikën. Po si, më falë, kjo iku dhe s'mori vesh ju ky? Po. Hame po e mori vesh dhe i la dhe shumë në shtyre do iki, sa jam dashurua me dikë, do iki. Po, shumë mirë. Po. Shpeson dhe që hajtë si do shkoj situata, që është tek ndoshta vjen. Dhe si përfundim e erdhi, po është e shtëpia e babait vet. Po. Po. Tani të shojmë si do shkoj, ta të fali sërish. Po, a dhe fali sërish, të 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 fali sërish, tjetër zemra? Dhe kështu Aldon, pas ta një rast tjetër ka të bëj me një, me 2-18 vjeqa në fakt, është në 17-18 vjeqa, ku kjo vajza e prezenton lidhjen që kishte me këtë djalë, ndërkohë ky e ka tradhëtuar tani Aldo dhe ta i vjen zor që të ndahet për ashtu se e ka prezentuar në familje. Aaaa... Kjo për nana tjetër edhe e dashuron të... Po pra po. 17 apo 18 vjeqa. Kështu që vajza po e vuan me veten këtë gjë, ka ka treguar shoqeve të veta që si të veproj, ndërkohë që ato japin mendje që ishte qafe. Por vajza akoma nuk i ka dhënë zgjidhje situatës. Kur të thotë në gjëna thuj, ja? A të ta them prapë. E vazhdoj me këtu e lavë. Pa, me seri. Tjetër, kemi zemëra? Po. Pastaj një rast tjetër, Aldo, po, ka të bëj përsa i përket të një shkollë këtu në Durrës. Aldo, sheri mas, me sa mora vesh unë punë temrash. Jore. Këtë janë vezur të gjithë nga disa klasa dhe janë rahur aty, kanë qenë mësusit ata që kanë shkuar e kanë më ndarë. Që më theme korë më shkuar. Që për sa të bëjë ti. A, okej. Mirë, zogu. Këtë të Aldo. Suksese në jetë në mahnita.